Megjithëse fillim viti, aktualiteti politik i mbarsur fort me ngjarje të ndodhura, të pritshme, reagime nga majoranca, nga opozita. Natyrisht që ka edhe ngjarje të mëdha si statusi i vendit kandidat, çelja e negociatave, zgjedhja e ardhshme e presidentit, përgatitja për fushatën e ardhshme elektorale të 2013-s. Për këtë aktualitet politik të ditës, por edhe për zhvillimet e ardhshme, në studio siç ju kam bërë me dije, kam të ftuar editorialistin e të përgjithshme SMAPO, zotin Arjan Vasjari. Një herësi dhe pedagog i Universitetit Evropian Tiranës, mos harrojmë të qasjen akademike nga arsyetimet tuaja. Zoti Vasjari, mirëmbrëma dhe faleminderit që pranuat ftesën. Mirëmbrëma. Po hym në një vit, e mbyllëm paqësisht, e kemi komentuar së bashku, një paqe e cila zgjati sa një armë pushim kur ende tytat e armëve janë të nxehta. Shqetësoni që mundet përsëri të përvëlohet, le të themi, gjatë 2012-s marrëdhënia majorancë-opozitë. Jo, unë së pari nuk befasohem që ndodhi. Prishe armë pushimit e paqes apo? Jo, nuk befasohem. Besoj që kjo simptomatologji e sistemit është e njohur. Është e njohur, e prekshme. Besojmë për dy arsye themelore. Arsye e parë është një lloj arritmi, një lloj destabiliteti që zoti Rama e ka manifestuar për një kohë gjatë. Pra nëse ne do të marrim në analizë kronologjike sjelljet e zotit Rama, shikojmë që ai ka një lloj paqartësie, nuk e di nëse kjo lidhet me një taktikë politike, dyshoj fort nëse është kështu, apo është çështje e një kapaciteti politik ende për tu diskutuar. Për herë të parë është opozitar par excellence, asnjëherë nuk e kishim parë. Gjithmonë ka qenë i veshur me kostumin e pushtetit, për herë të parë është opozitar plotësisht me kod plot 100%. Që do të thotë se për herë të parë duhet të bëj politikë realisht. Dhe kjo është mendoj arsye e parë, pa kjo lloj destabiliteti, kjo lloj nuk di si t'i vëlloj emrin e zotit Rama që në një moment thot një gjë dhe pa kohë pas i duhet ta përgënjeshtroj, ai sa na duhet edhe ne të përgënjeshtrojmë ato që kemi thënë për zotin Rama. Dhe arsyeja e dytë e lidhet me mënyrën, rrugën se si u mbrit konsensusi. Unë mendoj që ai ishte një konsensus i detyruar, nuk ishte një zgjidhje nga palët, po ishte një detyrim, ishte konjunktura e tillë që i detyroi palët të uleshin në një tryezë, pra nuk ishte vetdia e tyre për të gjetur pika takimi për të avancuar. Po shkopi i radhës nga ndërkombëtarët. Padyshim. Kam idem kujtohet sepse më njëherë pas konsensusit kam shkruar një editorial tek mapoja jonë dhe thoshe që shumë mirë, konsensusin e arritëm. Tani të bëjmë besimin, sepse ky është një konsensus i cili nuk është ndërtuar mbi besimin. Duke qenë i tillë, është shumë fragjil, është shumë i thjesht për tu dëmtuar, por sidoqoftë me gjithë këto që tham, unë mendoj që jemi në situatë krejt normale, jemi në situatë demokratike, parlamentariste, reagimi i zotit Rama edhe këtë herë në raport me këtë lloj ngrirje, me këtë lloj krize ishte i menjëhershëm, mos harrojmë që dalja e zotit Balla në një farë mënyre ishte themi një lloj korrigjimi, një lloj korrektimi i pozicionit të zotit Ruçi. Balla pas konferencës kryetare. Bëri një korrektim esencial, thelbësor, të qëndrimit që mbajti kryetari parlamentar socialist zotit Ruçi. Kështu që në këtë pikpamje mendoj dhe them se nuk duhet të habitemi përse ndodhin këto krize, përse ndodhin këto rëshkitje, dhe e dyta që jemi sidoqoftë në një situatë normaliteti relativ demokratik, dhe besoj që ky lloj normaliteti demokratik relative nënvizojtë do të na shoqërojë edhe për gjatë 2012-s. Unë kam thënë dhe besoj sinqerisht që palët, dhe këtu nuk po vë emra, po me gjykojmë parimisht, palët i kanë konsumuar shanset për të dalë jashtë parlamentarizmit, kështu që janë të detyruara të ecin në një rrugë me sens unik tashmë. Të sforcuar. Normale e bën të qenurit brenda parlamentit dhe brenda institucioneve. A e bën të mjaftueshme procesin për të vijuar? Sepse mund bëhet një bllokim, nuk bëhet bllokim ligjor, dalje nga parlamenti, por bëhet një bllokim politik, dhe në këtë rast jemi po aty. Okej, atëherë demokracia nuk është një sistem i përsosur, demokracia është një sistem me mekanizma të kufizuar. Por, analiza juaj, pretendimi juaj është krejt normal. Por ma unë them që
kjo analizë nuk mund shkëputet nga konteksti. Ne nuk mund të dekontestualizojmë një 2 vjeçar të cilin nuk mund të harrojmë. Nuk mund të harrojmë të 2 vjeçara, këtë nuk duhet ta fshehim, por sidoqoftë unë besoj, jam i bindur në një analizë si përfaqësore, jam i bindur që kjo linjë, kjo frymë e sforcuar, e lodhshme do të na shoqërojë edhe për gjatë 2012-s. Me bllokime, me çbllokime, me ngërçe, me ecje përpara, etj. Ritmet do të jenë të ngadalta, por besoj se do të jenë me një drejtim. Betejë, le të themi, e deklaratave, të paktën në këtë ditë ose në ditën e sotme, siç e ndoqët nga kronika që ne transmetuam, duket se ka si referencë drejtësinë. Sulmohet mënyra se si procedohet për zbardhjen e çështjeve të caktuara si nga ana e maggjorancës ashtu edhe nga ana e opozitës. Lideri i opozitës thuhet që gjykatësit janë varëmësit e drejtësisë. Në këtë studio kemi dëgjuar kryeministrin e vendit Sali Berisha të ketë ankesa vijueshme ndaj prokurorisë për mashtrim sipas tij të parlamentit për çështjen Meta. Do të jetë drejtësia, le të themi, kali i trojës midis kampeve politike në këtë rast. Në fakt drejtësia ka qenë për gjatë 20 viteve, të themi një lloj casus belli mes palëve, vazhdon të jetë edhe tani dhe unë besoj që do të vazhdoj të jetë për një kohë të gjatë sistemi i drejtësisë. Ky sulm, domethënë frontal ndaj sistemit të drejtësisë nga 2 palët, për shkaqe të ndryshme, nga këndvështrime të ndryshme, unë mendoj që është ndoshta një nga shenjat më evidente të një sistemi demokratik me probleme serioze, të një klase politike me probleme serioze, sepse ende mbas 20 vjetësh, palët nuk kanë krijuar një ide të qartë në praktik, sepse teorikisht unë e di që janë zënë shumë mirë, në praktik mbi parimin e famshëm, mbi check and balance dhe mbi respektimin, ashtu siç është një sistemi drejtësie. Padyshim ne nuk kemi një sistem drejtësie të mirë. Ne kemi një sistem drejtësie problematik, një sistem drejtësie i cili është i njollosur për gjatë shumë viteve nga ilegaliteti, nga skandalet, nga vendimet e padrejta, nga gjykatësit e korruptuar, etj. Por ama alternativat janë 2. Ose të gjitha palët do ta kryqëzojnë pa mëshirë, ose të 2 palët do të përpiqen të identifikojnë problematikat e këtij sistemi, në mënyrë pastaj që politika, së bashku me sistemin e drejtësisë, të gjejë pikat e dobta për të bërë atë që është e mundur për korrigjimin e tyre. Sinqerisht unë këtë nuk e shikoj. Nëse zoti Rama apo zoti Berisha dalin dhe në blok flasin për një sistem drejtësie, për prokurorit korruptuar, njëri, dhe për gjykatës korruptuar tjetri, t'jeshe sigur ti dhe ata që thonë se sistemi ynë i drejtësisë do të vazhdoj të jetë i frustruar, i kompleksuar, i friksuar, i varur politikisht. Pavarësisht se ka mekanizmat ligjor për të qenë krejtësisht i pavarur. Pra mekanizmi ligjor, mbi cilin ai është ndërtuar institucional, nuk mjafton, Sonila, nuk mjaftojnë mekanizmat ligjor, nuk mjafton mbrojtja ligjore që mund të ketë sistemi i drejtësisë për të pasur një veprimtari të çliruar, jo të stresuar. Ne kemi një kuadër normativ, një kuadër ligjor shumë të mirë për mbrojtjen e sistemit të drejtësisë. Megjithatë, pyetja është si ka mundësi që megjithëse ne kemi një sistem të tillë që siguron imunitet relativisht të qartë, të plot sistemit të drejtësisë, ne kemi drejtësi e cila influencohet jashtëzakonisht shumë nga politika. Kjo është shenja evidente se nuk mjafton kuadri ligjor për të pasur një pushtet legjislativ i cili vepron autonomi të plot. Çfarë kërkon kjo? Kjo kërkon politikës të bëjë një mea culpa të legjisohet, apo kërkon nga gjykatësit më shumë dinjë, jo gjykatësit, po njerëzit e drejtësisë ndërsidhet, prokurorizet gjykatës. Formula është komplekse, formula është komplekse dhe ka rrezik të biesh pastaj në klishet të njohura, të biesh demagogji kur thua që po padyshim kërkon gjykatës me integritet moral, kërkon dhe politik të pjekur. Këto i din gjitha, mbas janë pretendime të hazarduara këto që themi ne, por ama nuk ka rrugdalje tjetër. Mendoj që klasa politike në tërësinë e saj ka ardhur momenti që të bëhet më soft, më delikate kur merr të trajtojë sistemin e drejtësisë.
nuk është rruga e dur, ose më saktë nuk është e vetmja rrugë, akuza për ditë. Vendoseni veten tuaj për një moment në pozitën e një gjyqtari, i cili trajton një çështje delikate, apo të një prokurori i cili ka një çështje po aq delikate, dhe dëgjosh për ditë në shtyp, për ditë në media, sulme nga njëra palë apo nga pala tjetër. Jo, mendoj dhe të kundërtën. Një prokuror që ka një çështje të rëndësishme në duar dhe shpeshherë detajet hetimit përfundojnë në media. Domethënë, ti marrim nga të dyja anët për t'i dhënë Këtu nuk jemi duke bërë apologjinë e sistemit drejtësisë. Nuk e bëjmë dot, edhe nëse duam, e dim e ose intimidohet edhe këtu vënia e drejtësisë, edhe këtu intimidohet. Padyshim i njohim, i pranojmë problematikat e sistemit drejtësisë. Ne bëjmë shumë vështirë nesër për të besuar dhe ne çfarë do lloj verdikti që do të merrem. Pretenca apo verdikt? Jam shumë dakord, por alternativat janë dy. Ose ne do ta kryqëzojmë në çdo çast, në çdo moment, çdo ditë sistemin e drejtësisë, duke atakuar si korruptuar, si të shitur, si të varur etj, apo duhet që më në fund, në bazë 2 dekadash, klasa politike të vendos disa piketa esenciale, thelbësore, në mënyrë që ky sistem drejtësie problematik jo vetëm të akuzohet, por edhe të mbrohet. Nuk ka kush ta mbrojë sistemin e drejtësisë më shumë se sa politika. Vetja së pari, por edhe politika. Nuk mund të harrojmë dot këtë. Ka dhe një qeveri të vetën në sistemin e drejtësisë, që është Këshilli i Lartë i Drejtësisë. Okej, por i cili në këtë rast duhet të shërbente për Këshillin e Lartë Drejtësisë në fakt. Qoftë si garanci, qoftë si mbrojtje, qoftë si çati ndaj sistemit dhe qoftë për të amortizuar goditjet. Kjo është e vërtetë. Kjo është shumë e vërtetë. Unë për Këshillin e Lartë Drejtësisë kam objekcione të mëdha, sepse Këshilli i Lartë Drejtësisë ka shumë kohë që më kujton kontrollet punëtore të viteve 80. Pra, përbën lajm në Këshillin e Lartë Drejtësisë kur përjashton gjyqtarët. Nuk mund të jetë ky funksion i Këshillit të Lartë Drejtësisë. Ashtu siç nuk mund të jetë eficient një kontroll i lartë drejtësie kur një nga hierarkët e saj, zëvendës kryetari i saj, futet në betera politike. Referoni ambicje zotit Spahiu me aleancën Padyshim. Është në një farë mënyrë është e pakonceptueshme zoti Spahiu. Imagjino një nënkryetar të Këshillit të Lartë Drejtësie në Oksident, në Perëndim, që të përqafojë një kaos të natyrës sociale, nacionale, etj, që si duash, është e pakonceptueshme. Kështu që janë gjithë këto faktorë, gjithë këto element, të cilët ngren pikpyetje të mëdha mbi eficiencën reale të Këshillit të Lartë të Drejtësisë. Atëre, në qoftë se Këshilli i Lartë i Drejtësisë nuk është, themi, një avokat, një tutor, ashtu siç duhet të jetë, me shumë gjërave tjera, në qoftë se klasa politike e atakon për ditë, në qoftë se media është në funksionin e saj, por gjithmonë e pamëshirshme ndaj sistemit të drejtësisë, atëre kur do ta ndërtojmë në një sistem drejtësie? Kjo është pyetja, kur? Pyetje ndoshta më e vështira që i ka mbetur klasës politike shqiptare për të realizuar, ngjan ndër faturat më të vështira, ashtu si dhe çështja e pronave apo çështja e Prandaj thash që është një nga problemet më të mëdha që ne do të na shoqërojë për shumë vite. Më kujtohet ndoshta nga viti 2004 në një bisedë me një deputet partisë, një eksponent partisë demokratike, i cili pas u bë dhe ministër, nuk ka rëndësi, domethënë ta etiketojmë, dhe në një debat që kemi pasur, i kam thënë, miki dashur, keni parasysh 2 gjëra, nëse ju do të vini në pushtet, problemi nuk dha që do ballafaqohen te sistemi i shëndetësisë, pra shëndetësia dhe sistemi i drejtësisë. Nuk keni për ta ndrehur dot sistemin e drejtësisë në qoftë se nuk vendosen disa piketa së pari politike. Dhe në fakt ja ku jemi. Në fund të vitit që mbyllëm, ju jeni pyetur lidhur me bilancin e vitit 2011 dhe më ka bërë përshtypje fakti, jeni shprehur që tensioni i 21 janarit u absorbua, si thua, nga zgjedhjet e 8 majit dhe pas tij nuk mund të përbënte më argument. Ne dëgjuam liderin socialist Edi Rama, qëndrimin që ai mbajti Kashin 21 janarit. Mendoni që mund të jetë sërish kaos, teksa është në dyert e drejtësisë, ende nuk ka një verdikt final, por politika e merr dhe e rimerr për ta nxjerrë se tu ashtë në dritë. Në këtë një vjetor të ti, si e konsideroni qëndrimin e politikës ka shi zhvillimin e 21 janarit? Atëre, para gjë që të themi një standard minimalisht moral, minimalisht human, mendoj që duhet të thënë në këtë moment, është që
drejtësia duhet t'i gjej një emër atyre të cilët qëlluan mbi 4 vetë. Ata ishin 4 qytetarë të mirë, të cilët në një protest ranë viktima. Kam prirjen të bëj një diferencim qartë mes këtyre 4 viktimave dhe asaj bande gjingjiskanësh përballë kryeministrisë, të cilët i ngelet sistemi i drejtësisë, i ngelet prokurorisë së shtetit, të vërtetoj nëse ata ishin një strukturë, një skalion, një organizuar politik me intencionet të qarta për të goditur pushtetin, etj. Apo është një turma morfe, një turm patru, e cila doli rastësisht jashtë kontrollit dhe bëri atë që bëri. Janë 2 elementë të cilët unë nuk mund të shikoj dot të ndarë. Tani të kthehemi pak tek qëndrimi i zotit Rama. Përpiqesha ta kuptoja, sigurisht jam përpjekur ta kuptoj qëndrimin e zotit Rama përgjatë gjithë 2011-s, përdorimin e 21 janarit, mbas sentimentin e tij të sinqert në raport me viktimat, dhe nuk kam përse ta dyshoj këtë gjë. Por ama, nëse zoti Rama do të jetë realisht interesuar që asaj ngjarje të japim një emër, ta dim ç'është, atyre viktimave të marrim vesh se kush qëlloi mbi ta. Unë mendoj që gjëja e parë dhe vetme që duhet bëjë zoti Rama është mos ta kujtojmë 21 janarin. Me 21 janarin, ose nëse do ta kujtoj, mos ta kujtoj politikisht më atë. Me 21 janarin ka një prokurori shteti, një prokurori e cila ndonësisht atakuar shpesher në mënyrë, themi, shumë tashpër nga mazhoranca, në raste të caktuara edhe motivuar. Unë besoj që në këtë rast ajo ka një përgjegjësi shumë të madhe dhe ndihma më e madhe që mund të jepet asaj, ndihma më e madhe që asaj mund të jap zoti Rama dhe politika në tërësinë e saj, përfshir këtu edhe mazhorancën, është ta lënë të qetë, të operojë, të na nxjerrë një rezultat. Dhe pastaj ne do të jemi të lirë të gjithë. Që mbi atë rezultat që ka nxjerrë kjo prokurori shteti, të japim vlerësimet tona. Në këtë moment mendoj se gjëja më e papërshtatshme që mund bëjmë është ajo që bën zoti Rama. Përdorimi politik i një dite të zezë, jo thjesht për 4 të mirë, për 4 qytetarë, për 4 prindër, për 4 etj, por ishte një ditë e zezë për Shqipërinë në tërësinë e saj. Mos harrojmë kostot që i prodhoi 21 janari gjithë sistemit, kostot që i prodhoi 21 janari krizës politike të zgjatur. Kështu që nga ky pikpamje mendoj që keqpërdorimi politik që zoti Rama po i bën 21 janarit është ndihma më e madhe për mos ta zbardhurat. Kështu që mendoj është urgjente, nuk mund të spekulohet më me 21 janarin. Ta eshtim për një moment të dyja palët, ta lëm prokurorin dhe do kemi kohë ta marrim në analizë edhe verdiktin e drejtësisë në këtë rast. Zoti Vasjari, duhet ndalem në një temë tjetër të rëndësishme, për cilën ju dhe keni shkruar pak ditë më parë. Presidenti i Republikës dhe zgjidhja e tij nuk mund të jetë çështje quorumi. Natyrisht është një përgjigje në këndvështrimin ligjor, ju jeni jurist dhe i mirë termat. E keni parë në 2 këndvështrime këtë çështje, si një qasje ligjore dhe qasje politike. Qasjen ligjore keni mbyllur shpejt, jeni referuar kushtetutës dhe nuk keni lënë vend për ekuivok. Por është politika e cila e ka rimarrë çështjen dhe ka sjell këtu ku jemi. Në radhë parë, si gjykoni debatin, mënyrën se si janë afruar palët, si po zhvillohet, dhe së dyti, a mund të shpërbëj zgjedhja e presidentit në korrik të vitit 2012 një arsye për një ngërç të ardhshëm? Në fakt, çështja e diskutimi për zgjedhjen e presidentit, unë mendoj që është një diskutim që ja vlen të bëhet. Që tani? Edhe që tani, përse ja vlen që tani, sepse presidenti aktual, pra zoti Topi, ka deklaruar që nuk do të kandidojë më, pra në një pikpamje fusha së paku e diskutimit është hapur. Unë mendoj që nga pikpamja kushtetuese nuk ka
nuk ka që të diskutohet rreth faktit nëse në 3 raunde para për zgjedhjen e presidentit duhen 2/3, 3/5, 50 plus 1 etj. Kushtetuta shumë e qartë në këtë pikë pamë dhe nuk ja vlen të ndalemi. Mendoj që mund të ndalemi tek aspekti politik i problemit. Dhe të kuptojmë përse zoti Rama e ka trajtuar ose e ka nxjerrë në plan të parë këtë lloj debati. Për të bërë një digresion të shkurtër, unë mendoj, madje më lejo të them besoj që Partia Socialiste nuk do të kërkojë interpretim lidhur me kuorumin në gjykatën kushtetuese. Thjesht ka provokuar, thjesht ka testuar, e ka përdorur si letër lakmusi. Thjesht ajo ishte një test se si do të reagonte majoranca, si do të reagonte opinioni publik, si do të reagonte bota e jurisprudencës. Pra juristët socialistë kanë qenë të qartë që në fillim. Okej, por fakti që më thoni juristët socialistë e mbyll gjithë qarkun. Edhe juristët socialistë janë juristë zot e din shumë mirë që nuk ka që të interpretojë gjykata kushtetuese shumë e qartë. Në aspektin politik, për raportu rikthyer, mendoj që zoti Rama përdorimin ligjor që i bën kësaj çështje e bën thjesht dhe vetëm për të mbuluar në një farë mënyre ose për të fshehur pendesën e tij në raport me atë që ka bërë me ndryshimet kushtetuese. Me amendimet kushtetuese të 3 viteve më parë, të 4 viteve më parë. Këtu ka një problem i cili lidhet me Partinë Socialiste po deri në farë pike. Unë e shikoj këtë si problem edhe në raport me majorancën. Përse e shikoj në raport me majorancën? E shikoj në raport me majorancën nga një këndvështrim i cili besoj ha debat. Përpjekja e majorancës për t'i ofruar, për qenë një ofertë e fortë politike, ajo që, ose më saktë personi që duhet shkojë në presidencë. Profili lartë politik. Profili lartë politik, i fortë politik. Unë mendoj që ky është një gabim. Është një gabim, një qasje gabuar e majorancës. Nuk ka asgjë antiligjore ta sqarojmë. Jo në mënyrë absolute, këtu jemi në një vështrim politik, një qasje politike problem, nuk ka lidhje fare me aspektin ligjor. Përse? Sepse Partia Demokratike po përpiqet të jap presidentit të Republikës një profil që nuk ja jep kushtetuta. Pra, Partia Demokratike po përpiqet të çojë një person të fortë, me një spesor të fortë politik. Ju e thoni këtë sepse kushtetuta kërkon në 3 raundet e para 84 vota. Jo, është fryma e kushtetutës e cila nuk shtrohet problemi këtu jemi republik. Nuk kemi republik parlamentar presidenciale. Me këtë tipologji republike që jemi ne. Fryma e kushtetutës nuk parashikon një president të fortë. Dhe kjo kontradikt, ky konflikt mes ofertës të fortë politike të majorancës dhe të themi profilit soft të butë që kushtetuta, unë mendoj që ka një rrezik për një kolizion. Sepse nëse ne në kryet shtetit do të çonim një person politikisht të fortë, me profil të lartë politik, atëre dyshoj se ka rrezik që ai person që do të shkonte në presidencë, do të binte në protagonizëm, do t'i shkaktonte çekuilibër të fortë institucionit të presidentit, do t'ishte i detyruar, ose më saktë, jo do t'ishte i detyruar, por do t'a kishte të themi një lloj pasioni ti për të qenë pro palës cilën e ka quar, që nga kjo pikë... S'ndodhi me zotin Bamir Topi një gjë e tillë. Profili lartë politik, nën kryetari i Partisë Demokratike, kryetari i grupit parlamentar. Okej, po ky është një argument që vlen deri në farë pike, sepse në qoftë se ju më thoni që zoti Topi ishte një figurë soft, e butë, etj, unë mund të them, zoti Mojsiu ishte një oficer, një figurë fortë. Pra, nuk ka rëndësi që ne të marrim një individ dhe të analizojmë atë se si është sjellë një president. Ne gjykojmë parimisht. Vesha ke zoti Bamir Topi sepse ishte pikërisht brenda asaj lëkure së cilës ju thatë frika e një figure të lartë, e një profili të lartë politik i cili mund të krijojë probleme për plasjen, mund të mbështesë majorancën. Në fakt nuk ka ndodhur kjo gjë me zotin Bamir Topi. Pra nuk e kam me emrin per se, por me faktin që janë një profil i lartë politik, dëshmoj që
Jo vetëm që nuk e mbyll mandatin me qëndrimin pro maggjorancës, po përkundër akuzohet nga maggjoranca për qëndrimin pro opozitës. Okej, në rregull. Po Alfred Mojsiu si ishte? Spesor ishte? Një figurë pat profil politik, por që vinte erdhi në një frymë konsensuale. Atëherë pyetja është, cili është ai argument që na bën ne ose maggjorancën, jo ne, që të çojë në postin e kreut të shtetit një figurë të fortë politike. Përse? Se kjo është pyetja, përse duhet të çosh një figurë të fortë politike? Maggjoranca të paktën po përdor argumentat e saj, duhet një figurë që e njeh politikën, i njeh mirë mekanizmat e funksionimit të marrëdhënieve të institucioneve kështu me radhë për hir të faktit që e tillë është politika në Shqipëri. Pra, jo figurë politike për hir të ambicjes politike, sesa të njohjes së terrenit. Po unë nuk besoj që zoti Topi për shembull nuk ishte nga ata që nuk i njihte mekanizmat politik. Nuk besoj. Pra nuk besoj që ky argument është i vlefshëm nëse ne do ta vendosim kamerën nga një këndvështrim tjetër. Unë gjykoj parimisht dhe them që posti presidentit të Republikës është një post delikat për shkak të një historie tashmë të gjatë që ne e dim, dhe nuk mendoj që terapia për ta ndrequr, për ta disiplinuar, për ta korrektuar, për ta bërë më institucional postin e presidentit të Republikës është vendosja e një personaliteti të fortë politik. Po sa justifikon kjo gjë opozitën që të ndërmarrë një aksion nga ana tjetër për një proces, siç thotë ajo, që kërkon të jetë konsensual, ku të vendosen kriteret dhe natyra e një figure e cila do të merrte konsensusin e palëve. Tek e fundit nesër mund të jetë Partia Demokratike që ndryshon mendim, e propozoi unë thotë, por nuk është figurë me profil lart politik, por është me profil të mesëm. Pra, sa të drejtë jep kjo Parti Socialiste që të kërkojë të marrë një proces paralelisht për zgjedhjen e presidentit? Shiko, unë nga pikpamja politike nuk e shikoj ndonjë problem, nuk e shikoj si çështje e cila duhet na shqetësoj, përse Partia Socialiste ndërmerr një operacion paralel, një proces paralel për zgjedhjen e Presidentit të Republikës. Ajo ka shumë figura, të cilat i piketon etj. Unë nuk shikoj se është ky problemi. Unë i vetmi problem që shikoj është që Partia Socialiste mundet që ta përdor postin e presidentit ose zgjedhjen e Presidentit të Republikës si një kazus për të detyruar maggjorancën të cedoj në çështje të cilat nuk mund të cedohen. Ky është gjithë problemi. Pastaj që Partia Socialiste ka në projekt të saj të identifikojë persona të cilët mund të garojnë, kjo është krejt normale, është krejt demokratike, ndonse, realisht, kushtetuta është e tillë që nuk lejon, nuk ka asnjë hapësirë, në qoftë se nuk mbrihet në një marrëveshje mes palëve që në postin e Presidentit të Republikës të jetë një individ i cili nuk i përket maggjorancës. Emrat e dalë deri më tani është propozuar zonja Topalli, ka shprehur ambicien e tij zoti Fatos Nano, madje brenda Partisë Demokratike ka deputet që shprehin dëshirën edhe për zotin Berisha. Më shumë në shikoni si provat e para, si prova generale besoj të bëhet afër korrikut, po si provat e para për testuar disi dhe nervin e publikut, të palëve. Padyshim, kjo është faza e konsumit emotiv të problemit, pra duke përjashtuar zotin Nano, kjo është pjesa emotive e diskutimit dhe është krejt normal që ndodhi kështu. I vetmi debat që realisht ja vlen në këtë moment është ajo që lidhet me zotin Nano. Ne këtu para një muaj diskutuam bashkë dhe unë isha ides dhe vazhdoj të qëndroj ides që zotin Nano është një ofertë jo kontestuale, e të i kaluar etj. Dhe më erdhi mirë që edhe Partia Demokratike tashmë ka filluar të krijojë distancën e duhur me figurën e zotit Nano, dhe më erdhi po aq mirë sot mëngjes kur dëgjova një nga eksponentët kryesorë të Partisë Demokratike, zotin Oldashi, i cili ishte shumë i qartë dhe tha që jo, zoti Nano nuk është kontekstual, është i tejkaluar si figurë, dhe është një pozicion shumë i qartë, shumë korrekt etj. Kështu që mendoj mund të diskutojmë rreth standardeve të Presidentit të Republikës, nuk mund të diskutojmë nga pikpamje kushtetuese nëse 3 raundet e para duhet të kenë 50+1 apo jo. E qartë, kjo është një histori e mbyllur dhe në fund fare, zoti Vasjari, sepse e ndjej që viti 2012 ka, pavarësisht nuk është një vit elektoral, por do të ketë temperaturë të lartë, sa e ka diktuar ambicia e zotit Topi për të qenë sërish aktiv në politikë, mbyllja e derës nga maggjoranca dhe nevoja për të projektuar një parti tjetër
të gjithë këtë debat? Mënyrën se si është ndërtuar, mënyrën se si shtrohet debati? Padyshim tashmë nuk është më një lloj, nuk është kriptogram kjo. Zoti Topi do të jetë pjesë e një strukture politike, e ka deklaruar vetë këtë gjë. Ajo që është shumë interesant të diskutohet, unë kam një editorial nesër për këtë, është si do të jetë kjo ofertë politike. Ka dy alternativa, ose do të jetë një ofertë politike anti-PD, ose do të jetë një ofertë politike alternativ. Pra komplementar më shumë se sa... Sakt, pas ke lexuar shkrimin, komplementar, janë këto dy këndvështrimet, përse unë e ngrem mbi këtë lloj të themi duble fasë diskutimin, sepse ka disa ditë që dëgjoj nga individ që flasin emër të partisë së re që do të lindë, dhe përdorin një gramatik, një zhargon, i cili është jo vetëm i tejkaluar, jo vetëm i vjetër, jo vetëm që manifeston një mungesë të thellë kulture, por është dhe antihistorik, sepse të pretendosh që të krijosh një parti që natyrisht, që në këtë moment ne dim që do të jetë brenda familjes djath. Të pretendosh të krijosh sot një parti politike anti-PD, është marrëzie më madhe, është vizioni politik më i kufizuar që mund të imagjinohet. A ka hapësirë brenda zgjathës për të lindur një parti e re? Po, unë mendoj që ka hapësirë për të lindur një parti e re. Është sepse pushteti i Partisë Demokratike, le të themi hapur, ka krijuar pakënaqësi, mërzi, qefmbetje, etj. Ka zhanjë të pasgjidhura. Jashtëzakonisht që janë tipike të së djathtës. Padyshim ka largime, eliminime, elemente, pra ka një hapësirë brenda zgjathës për të lindur një ide liberale së djathtës. Çështja është kjo ide liberale së djathtës, ky projekt, kjo strukturë e së djathtës, si do të lindë? Si do të lindë? Për çfarë do të lindë? Nëse ka vendosur të bëjë kundërshtarën e PD-s, historia flet qartë. Kundërshtarët e PD-s, ata që kanë lindur nga mitra e PD-s, të gjithë janë rikthyer dhe të gjithë janë mundur. Me Partinë Demokratike nuk hyet në luftë. Partia Demokratike i mund të gjithë në luftë. Me Partinë Demokratike, ose më saktë, kjo onipotencë e Partisë Demokratike brenda djathtës mund të domestikohet vetëm duke u trajtuar me Partinë Demokratike si alternativë, jo si kundërshtar për të hyrë në luftë. Me këtë që unë kam dëgjuar këto ditë, lusë mos tjetë ashtu, mendoj që janë hapa krejt gabuar. Besoj në emrat pak, në emrat i përfizë, sepse ti jemi qartë, ne flasim një hipotezë. Me sikur. Askush nuk merr përsi për të flasë me një tagër të përcaktuar po, rezultate. Ka një pjesë misteri, ka një vello misteri kjo parti, uron tjetë parti e çuditërave, por nga emrat që flitet, janë emrat të respektueshëm të zgjathës, që kanë kontribute në djathën, emra historikës. Dhe mendoj dhe besoj që ata do t'i bëjnë një korrektim urgjent, besoj. Kësaj filozofie, e cila është një filozofi mazoiste që nuk ka shok. Prandaj, besoj që ata duhet korrektohen. Është shumë e vështirë, është një pretendim i vështirë, përse sepse emocionet, inatet, qefmbetet janë ende të freskëta. Pra duhet një kohë fizike të caktuar që ato dekantojnë, se do jenë në fund. Duke qenë ende në sipërfaqe, është shumë e vështirë që ti të ndërtosh me Partinë Demokratike vetëm një marrëdhënie racionale. Është emocioni i këtyre pakënaqurve, të mërziturve, të dëbuarve. Se fundit ai ka justifikuar dhe lindjen. Padyshim, ky shkaku përse lindin. Ky shkaku përse ata lindin. Pra është e vështirë ky lloj pretendimi, por ama është më mirë që kësaj partie ti pretendosh që tani që është ende në mitër, ende e palindur këtë lloj orientimi, se sa të kalojnë 3 muaj, 6 muaj, 1 vit, dhe të shikosh rrugëve të Shqipërisë një parti e cila nuk do të ketë asnjë lloj fati tjetër përveç se parti që
E kemi parë se çka ndodhi me partitë. Mos të fillojmë, mos të bëjmë një histori, domethënë të ikjeve të Partisë Demokratike. Atyre të dikushme, po dhe partitë të reja që kanë tentuar të lindin. Padyshim. Kurse një parti alternative PD-s, komplementare e PD-s, u mendoj që është efektive, është e vlefshme dhe ka arsye për të lindur. Zoti Vasjari, ju falenderoj për kënaqësinë që më jepni gjithnjë në studio me bisedat tuaja. Natyrisht që sot më ishte e përgjithshme përpoq të zauronte disa tema një herësh. Ditën e vime zhvillimet që janë, shpresojmë t'ju kemë përsëri në studio me tjetër pasion. Që jepni edhe çështjeve të cilat më shpjegoni në studion e ABC News. Nderuar teleshikues, Arjan Vasjari, pedagogun në Universitetit Evropian Tiranës, editorialistin e të përditshmes MAPO, ne sapo diskutuam, sapo hodhëm në tryez disa prej argumentave më të rëndësishme që mund bashkëqyrojnë zhvillimet përgjatë 2012-s në skenën politike shqiptare. Ne do të vijojmë të flasim